reforma përsipër nuk është bërë akoma. Pra, ja e kanë aty. Pra, bëm ulëm bashkë, diskutuam për një aktivitet përbashkët, për të çuar një referendum për sistemin zgjedhor, nuk e bën tani fillim prap nga e para. Pra, ju e keni tentuar edhe më herët si po, për, me të gjithë njerëz. Pra, thelbi është, nëse kanë në plan për të bërë gjë konkrete, bëjmë gjë konkrete. Dhe aty edhe me Sali Berishën, edhe me Edi Ramën, nëse do ndryshojë sistemin zgjedhor. Padyshim bashkë. Po me ata do ta bëjmë. Do të bëjmë me të gjithë. Po pse do ta ata? Me katalanin bashkunojmë për të arritur një gjë që i shërben qytetarëve. Pastaj kur futesh këtë fleta votimit, aty duhet me pa kujdes njëri tjetrin, se s'mund të futesh në një paketë. Por me njerëz të cilët nuk ndan asnjë gjë. Është larg. Për shembull, në gjithë vlerësimin e respektit që mund të kemë me zotin Mediun. E kanë larguar njerëz në 2013 nga dera, nuk mund ta fuzosh nga dritarja. Ka probleme me drejtsinë. Tani nuk, tash ne nuk mund të bëjmë sikur nuk e shohim këtë. Nuk mund të jetë që zoti Mediu në shpresa që do të ndryshoj. Nuk mund të jetë Sali Berisha shpresa, nuk mund të jetë Ilir Meta shpresa, nuk mundet. Ne mund bëjmë sikur kuptojmë, sikur nuk e shohim këtë. Nuk do të vi votuesi. Votuesi do të shohë, do thotë e njëjta gjë, qor po qore kam në borë, nuk do dali fare të votoj. Dhe kështu ka ndodhur fakt me PD-n. Pra, zoti Sheu bëri analizat e 2017-s. Nuk është më njëjtë, edhe 21-shin, nuk është më njëjtë realitet. Votuesi i PD-s nuk ka dalë të votojë në këto zgjedhje. Dhe s'ka për dalë prapë nëse vazhdon me të njëjtë njerëz, nëse nuk reflektohet që për të fituar përballë Edi Ramës, duhet e kundërta Edi Ramës. Prandaj e bëra jo njerëz të cilët i kanë oligarkët, i kanë për dasëm, i marrin i aty si dasmor, jo njerëz që njerëzit më të afërt i kanë me grupe kriminale që dalin tani dhe i arrestojnë e i bëjnë, që praktikisht janë e njëjta gjë. A dhe në atë pik, votuesi me drejt, thotë, unë s'merrem më fare me politikë. Dhe këtu nuk ka efekt. Pra, nuk është vetëm problemi që është e pamoralshme, pa drejtë, ose s'ka rezultat. Pra, Edi Rama thotë që ndron kutin e votimit. Që ndron edhe për këtë arsye, se thotë, shikoni më përballë, keni Sali Berishën, thotë. Vërtet, unë thotë, kam 20 vjetë në pushtet, pa i ka 30. Vërtet, unë jam i vjetër i lodhur në pushtet, pa i është dhe më i lodhur se unë. Vërtet, unë jam i korruptuar, po edhe ky s'është më mirë. Pra, në këtë pikë, kur ti ketë një të njëjë, nuk e rrotëzon dot Edi Ramën. Pra, por federata nuk është për atë, Endri. Në rregull, pra, pra aktivitetet përbashkët dhe kanë aty më të ndryshojnë sistemin, orë të bëjnë firmat për ndryshu sistemin zgjedhor. E kanë gati, e kemi njësni. Ju mund të shkoni aty, ta ngjizni këtë si histori, edhe Edi Rama nuk u jep të drejtën ta ndryshoni. Kush përpyet Edi Ramën, valla, ne nisëm një referendum. Ne kërkuam një referendum. Referendumi një gjë tjetër, po flasim për firma, mund të kërkoni një referendum. E morën përsipër, e lanë rrugës. Referendumi është diçka tjetër, po flasim në lidhje me ndryshimin e kodit zgjedhor. Nëse deputetët duhet votojnë në parlament, firmat, siç mund të bëjnë. Po pra, kodi zgjedhor tha edhe me Ramën dhe me Berishën. Në referendum. Pra, prandaj këtë ne mund ta ndryshonim sistemin zgjedhor pa e pyetur Edi Ramën. Kjo është e nuk e kanë bërë atje. E lanë. Mbajmë prandaj edhe u arritova.